edhe do vendosë. Mendonë që të ndjekësh edhe rrugën e Ansia Gollit, i cili qëndroj për 8 vite pjesë e Karabakut, fitoj 5 tituj, 3 kupa, ashtë dhe gjitha në gjurëmën dhe ti, apo mbetet për të parë? Po tani, onë që këtu është si fillim është legjendë, se që ditën e parë që kam shku në ambjendet e klubit, i ka fotografit në për koridoret e klubit, edhe duen shumë jashtë zakonisht edhe tifozët, gjithmonë kur flitet për mu që jam shqiptar, dhe bën krahasimin me Ancin direkt, sepse ai është legjendë këtu, edhe për sa i përket qëndrimit, nuk e di, unë kam kontratë edhe 2 vite të tjera, pastaj kjo do vendoset nëse do zgjatet kontrata me klubin, nëse do ndërpritet, të nuk e di, e ardhmja nuk e dihet. Të ardhmja skurt nuk e dihet. Gjigja, flasim pak edhe për kampionatin shqiptar, që besoj gjithmonë një vëmendje të veçantë ke edhe tek Tirana. Bardhëblut nuk po kalojnë, themi, formën më të mirë. Sipas te, ku çalon kjo skuadër? Cila është problematika kryesore? Po, e kam djekë Tiranën, përse pse ditën drejtën duhet ndoshta duhet të jesh aty në pjesë e klubit, duhet të jesh aty afër që ta kuptosh se çfarë në fund janë, se kshu nga televizori unë tani po e shikoj jo si futbollist, po shikoj si tifoz i Tiranës. Edhe unë si tifoz normal të gjithë duhet që të fitoj, përse gjëra të tjera duhet të jesh aty afër klubit, duhet të jesh aty që të kuptosh se çfarë ku është problemi. Por ndoshta unë nuk kam pas dhe fat, por që nuk di çfarë them për këtë pjesë. Ke mundur të flasësh me ndonjë nga ish shokët e skuadrës? Po, me ish shokët e skuadrës flas, sepse kam kalu mirë me to dhe kam kontakte, i mbaj kontaktet me to. Dhe ato thjesht, ato futen, bëjnë maksimumin në fush, nuk është se kam pas ndonjë problem që tjetër që mund të veqoj, për që